Përshëndetje TikToku, po qa TikToku? Po qa këtu, po qa bo këtu, hajde këtu, hajde. Hajde këtu më vlla, hajde. Hajde këtu, shi qa bo që. Shive qa bohet më vlla, shive. Shive, urdhno lesh për trike, për çorape, për dimër me llaf e kemi siguru këtë vit se kemi lesh sa dush. Edhe alumin kemi sa dush. Po ço kjo me? Pra, ekskluzivisht shikoni se sa bukur është katandisur motori kur ju nuk i bëni shërbime. Ja çfarë ndodhi, X-Max 125 viti 2012 është seria e parë e X-Maxit 2010-2013 dhe është një motor 125 kubik, një motor full kapacitet për qytet, qoftë nga pjesa e autonomisë, qoftë nga pjesa e lëvizjes. Pra, duhet të jeni shumë të kujdesshëm sepse shoh disa njerëz që shkruajnë në komente, jo po jashtë ja ndrojnë kaq, jo po o vlla jetojmë në Shqipëri. Cilësia e karburantit, cilësia e ajrit, cilësia e produkteve e shumë gjëra tjera lënë për të dëshiru. Ndaj duhet që kuptoni që vendin e bëjmë edhe ku vendin e bëjmë si majës vendit. Ndaj ju lutem, kujdes se ku shkelni, kontrolloni motorat se vini nga autostrada përdorë pastaj siç ka ardhur ky motori këtu. Kujdes.